Po që kjo loj i myti. Very noisy. Që du të më gjytë, që du të më gjytë edhe Klodit edhe atë në, mos me lanë këto farfrime. Mos me kujtu publika se ti do të me qu Klodin për interes tame. Bigi po va qep sa edhe, nuk ka të me jo. Sa, po tu të sha? Jo, mëre. A ne hige. Po për qëtar. Po që temën e fundit. Temën e fundit, edhe ka po thuj, edhe non stop thuj lepet, hige thuj, një herë thë që s'dush me shku në finale, një herë, ej, thuj, një herë s'du me donë jashtë kurzhina, se kurnishe, se kur... Comfort zone, apo që po do me shku finale. Po, ama ajo the kjo unë s'du me donë jashtë kurniza, shka po, tham tashti. Tham Tash finale, për kurniza në finale. Po, edhe pja akuzon shok të ngushtë geja. Yes. Ja, bëj dhe i sot je kallzu skute. Po, shumë. Do pak momentet kur ishim bashkë. Se kur ta kini tema të ju gjuhësh non stop, e kini temë ju gjuhësh që aty. Edhe si Alba, përse të përse të, ata bëjke shumë mirë. Se ja është edhe publikut në fund. Alba, ej, 5 edicione ka hongër Alba. Se ma bajshin mu dja Davis po, po, si CD e grësh. 50 herë, thuj. Se si u konvenon. Që do ta bëjnë CD, se si konvenon. E të tha, e që ta po tham, gjithë herë, gjithë herë thuj, edhe një herë, edhe dy herë, edhe tri herë, edhe katër. Edhe unë ja shtypa një herë. Ja e pran, ku jemi të shumë. Vaj madhe që jem Endrin, mashallah, mashallah. Ftoft marë? A se një ftofta? Ha? Andiamo! Puf, puf. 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 Ha? The love, oh baby. Me ljonën mas ditë pak. Banu gati, shko pi ujë një herë. Shlirou, pi sheqer se po të bjerë sheqeri. Po të bjerë sheqeri. Po të bjerë sheqeri.